Në vijim të fushatës elektorale të 8 maj, drejtuesit e partiz Drejtësi, Integrim dhe Unitet janë dalur në skajnë më verior të vendit në Tropoj. Pas një vizite të bërë në Prizren, qyteti Tropojës ka qenë dalesa e radhës për krejun e PDU-s, Shpëtimi Drizi, ku ka kërkuar vota dhe mbështetjen e tropojanëve për forcimin e çështjes kombëtare. Partia jonë është një parti bardhëtare, e cila të vetë saj ka çështje kombëtare shqiptare sot. Ne kemi vënë të mirë programin tonë çështje kombëtare shqiptare sot. E sjell në çështën dhe realitetin e sotëm si patriotizmin modern dhe pragmatizmin shqiptar. Sipas Idrizit, Shqipëria dhe Kosova do të bëjnë fuqi rajonale energjetike në rajon, në momentin kur të bashkojnë fuqinë e tyre ekonomike. Edhe Tahir Muhedini, presidenti i kësaj force politike, kërkoi votën e qytetarëve të Tropojës për PDU-n. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet konkuron në të gjitha komunat e Tropojës dhe në Bashkinë Bajram Curri për anëtar të Këshillit Bashkiak.